Me idejnë për ta kthyer në një zonë të vizitueshme, është një investim. Fusim gjithë aspektin. Ky kanal shton sipërfaqen në ujë rreth 300 hektar në njësitë administrative të Libonikut. Fal edhe projektit që qeveria po bën për kaskadën në lumin e Dunavecit, kjo tokë kaloi në ujë të gjitha dhe është nga investimet më të rëndësishëm për bashkinë e Maliqit. Deri tani kemi pastruar rreth 70 km kanale të dyta dhe të treta. Si ishin pastruar prej 25 vjetësh, rreth 70.000 metra kub dhëra janë hequr nga kanale dhe ata tashmë kanë ujë në të gjithë fushën. Ne do plotësojmë edhe flotën që të krijojmë bazën e ndërmarrjeve bashkiake të ujitjes dhe të kullimit me ekskavatorët e rinj. Ekskavatori i fundit në Shqipëri ka ardhur në vitin 2005 i bler nga shteti, ndërkohë që flota që ne gjetëm kishte deri mjetet viteve 70 të degraduara, të mbaruara dhe ato që punonin kishin ndërtuar një sistem brenda që jepnin me qira për punë private. Krijimi i flotës në rang vendi për çdo bashki besoj pastaj do t'i japi dorë që të pastroni jo vetëm gjithë pjesën e mbetur, por edhe të mos ketë më nevojë për aksione të tilla sepse pastrohet normalisht.